Rruga Korçerse ku shem për shkak të gabimeve në projektim, gjurme e rrugës është ndryshuar në vitin 2020, tha inxhinieri Romeo Nazarko, duke shmangur projektin e vitit 2010. Qëllimi vetëm ishte të ndërtonin një rrugë me kosto 5 herë më të lartë. Duke folur në studion e reportëve, inxhinieri tregoi me hartë se si u ndryshua gjurma nga RSH-ja. Ndryshuar dhe gjurma për të rritur vlerën e projektit, sepse është e vështirë që të rritësh një vlerë projekti mbi një projekt ekzistues. Kemi me vit kuqe, kemi projektin e vitit 2010 të miratuar, i cili është ndërtuar mbi 70% të trasesë së vjetër të rrugës. Projekti ngjyrë magenta, që është projekti i dytë i miratuar në vitin 2020, duke anashkaluar komplet projektin e vitit 2010. Pa një vendim për nxjerrjen jashtë të këtij projekti. Nuk kemi një vendim, thjesht nga buxheti i shtetit është paguar një projekti me ngjyrë të kuqe, është paguar në vitin 2010 dhe në vitin 2020 është bërë një projekt tjetër prapë nga buxheti i shtetit, prapë nga taksat tona. Po pa nxjerr argumenta teknik pse ne po anashkalojmë këtë projektin e parë dhe kalojmë ke projekti i dytë. Kaluam nga një projekt me një vlerë 1 milion euro në një projekt me një vlerë 5 milion euro. Domethënë çmimet ndryshojnë, rriten, po nuk mund të rriten 5 fish, rriten 20%, 30% dhe është pranueshme, po jo 5 fish të vlerës projektit. Punimet në këtë rrugë po i bën kompania ANK, e cila në dy tendera të ndryshëm ka marrë 45 milion euro për 18 kilometra, nga qafa e Qarrit deri në Ersek. Duke analizuar më tej shkaqet e shembjes, inxhinieri tha se nuk u llogaritën si duhet ujrat nëntoksore. Që në projektim nuk janë llogaritur ujrat nëntoksor të gjithë qafës së Qarrit. Mund të mos kenë bërë kërkime gjeologjike, shpime gjeologjike që janë të parat për çdo projekt që fillon. Nazarko këshillon që në vendin ku ka ndodhur shembja të ndërtohet një urë e re dhe të mos vazhdohet me riparimet të defekteve. Në qoftë se riparimi do vazhdoj me të njëjtën skem për ndërtimin e së ure, nuk ka asnjë garanci biles mund të bëhet dhe me rrezikshme. Rruga 8 e kushtueshme Korçersek dhe që lë dyshime për korrupsion është denoncuar dy herë në SPAK. Inxhinieri tregon se në 2020-ën e ka dorëzuar vet padinë, ndërsa një padire u bë para pak më parë nga avokati Emerald Xhafa. Unë kam bërë një denoncim në SPAK, këtë e kam bërë publike edhe që në vitin 2020, në 2020 në rrjetet e mia sociale kam nxjerrë dhe kallëzimin që kam bërë për tre përfaqësues në atë kohë. Pastaj nga viti 2020 deri në vitin 2023, 2024, numri i përfaqësuesve përgjegjës për këtë vepër fillon dhe rritet. Sepse janë vënë ndjenjë dhe strukturat e kontrollit lart shtetit, të cilët nuk kanë bërë ndonjë auditim ose raport, dhe janë vënë ndjeni përfaqësuesi i inspektoriatit kombëtar të territorit, i cili ka lejuar të fillojnë punimet pa një lejë ndërtimi. Edhe vërtetimin e Ministrisë së Mjedisit, e cila ka lejuar prerjen e të gjitha pemëve pa një lejë mjedisore. Ndërtimi i rrugës së re Korçersek që do të shmangte kthesat e qafës së Qarrit ka nisur në vitin 2013. Segmenti i parë me gjatësi 17 kilometra ka përfunduar dhe kushtoi 21 milion euro. Ndërsa puna për ndërtimin e segmentit të dytë, 18 kilometra, ka nisur në 2020-ën dhe duhet të përfundonte në qershor të këtij viti. Njësoj si herën e parë, tenderin e lotit të dytë me vlerë 45 milion euro e ka marrë ANK, kompania Agim Kolës, vëllai të ish-deputetit të PS-s Ndyve Kola. Ndërkohë kompania A&E Engineering, që është në pronësitë në Telaçanos, duhet të bënte mbikëqyrjen e punimeve.